Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, sot nuk duhet të keni shumë iluzione, prandaj është më mirë të mbështeteni në aftësitë tuaja. Demi, parashikohet një ditë pozitive në shenjën afër ditës dhe hënës që do t'ju mbështesin jo vetëm në planin sentimental, por edhe në çështjet ekonomike. Binjakët, me gjithë largimin gradual të Jupiterit nga shenja juaj, vendin vakant do ta zërë Neptunin në një orbit më së brillante për ju, priten kontakte dhe njohje të reja. Gaforia, dita e sotme duhet shfrytzuar në maksimum për të sistemuar një herë mirë problemet në fushën sentimentale, mos keni frikë të formuloni kërkesat tuaja. Luani, ekziston mundësia që të fitoni një sfidë mjaft e rëndësishme dhe mbi të gjitha të merrni vlerë në punën tuaj. Fundjava do të fuqizojë të gjithë çiftet që janë në krizë dhe duan që të rikuperohen. Virgjëresha, tani që Jupiteri është në një orbit më së stimuluese për ju, do t'i keni të gjitha mundësitë që të rikuperoni terrenin e humbur dhe pse jo, t'i merrni revanshën një kundërshtari. Peshorja, edhe pse hëna sot ju vështron pak si shtrembër nga lart, nuk duhet të shqetësoni edhe aq, pasi do të keni Uranin dhe Saturnin në anën tuaj, do t'i riktheheni një projekti të vjetër. Akrepi, gjatë kohëve të fundit keni pasur çështje të ngarkuara ekonomike apo edhe profesionale për të zgjidhur. Brenda pak kohësh do të keni mundësi që të zbuloni dashurinë e vërtet. Shiqetari, do të nisë për ju një periudhë mjaft e rëndësishme. Kush i ka thënë jo një dashurie, do të ketë mundësinë që të gjejë dikë tjetër. Në punë, vijoni të mendoni për një ndryshim që duhet të bëni. Bricjapi, situata ujore për ju duket disi e komplikuar për shkak të një mërkuri që ju ka kthyer kurrizin, duke u lënë në mëshirë në një Saturnias pak miqësor. Partnerit apo partneres duhet t'i kushtoni më shumë vëmendje. Ujori, në sferën sentimentale shumë nga të lindurit e kësaj shenje, po vendosin në lojë gjithçka, por ndonjëherë kjo gjë vjen vetëm prej lodhjes. Disa prej jush kanë projekte të cilat duan vënë në zbatim. Peshqit, pas një periudhe në të cilën nuk ju ka ecur edhe aq shumë, duket se tani kuotat tuaja do të njohin vetëm rritje, derisa të paraqesin vlerat reale në aspektin profesional. Duhet të bëni vetëm durim.